Jemi bashk nga Pudujeva e tani këtë momente unë kam knacin se ofër vetës. Për duke që gjdo javë në përmjet radio televizionin jesë të një e shohim, na vjen, na arkton, por mbi gjitha ai lopin nuk e haran. Adnani, Adnani, përshëndetje, mirë se erdhe. Jam faleminderit shumë që keni ardhur më pas në Pudujev, na keni zgjedhur si komunë, besoj që do të kaloni mirë. Ato që ka thënë çdo shtunë ju arktoje dhe ju bëj për me qesh, kej ka fajet. Po. Kur të pishi ta kjerë për më harxha më shumë, edhe burki po budallista, po dia çka po bëja, çka po. Kjo është punë më shumë e mirë, e një doktor anglez, nuk e njeh në uni parfranki, ka thonë që nëse pin këto 3 herë kanjo mas buke, po i zemrës kemi pas problem kur edhe djali i migjës ku më martu jashtë në i femën. A mui me pia veç reklamë? Po pa tjetër, okay. Jo, nuk o veç reklamë. Jo, nuk nashëm. Unë mos me pia atërë nuk vidi dhe dhe në Pudujev. Gja një zonë me kjerë. I hako, ka mirë kjo. Adan, jemi në qytetin e ju, jemi në Pudujeven, edhe pse të angazhime shumë të mëdhaja i ki bashk me Prishtinën, por si të që tjetë prapë, se prapë gjumin gjumë e bën në Pudujev. Trego pak, i kishë ndru Pudujevën? La Pudujevën nuk e kisha ndru se edhe më herët që ishëm të fol, krej këtë tash nëse shofmi këtë vend në Pudujevën nuk ka, në unë e pequja borë, se rrugë që unë nuk kom lu futbol. Dhe më thonë edhe në Hollywood me më ri, prapë me mali për Pudujevë se që të ju më ri. A u tonë, angazhimet jenë të shumë ta, po prapë se prapë unë e përjo të këtë në Pudujevë, dhe më thonë këtë pe bëj gjumin, edhe baje gishë pesh pi kafe në Pudujevë, nuk e lëshej bashkë ashtu krejt. Prishtinë e bëj punën, qarkullimin e krejt, po Pudujevë jetoj. Prapë se prapë Pudujeva është ajo. E ta që në s'ka lagje dhe më thonë që s'ki lujtë futbol. Unë jo. Lujnë sot edhe sot futbol ajo? Sot lujtë futbol, për lujnë telefonën këmë instalu, se ndryshë s'kam ko. Kështu. Live. Adan, unë e di që shikujet se t'jam bashkë me ne dhe janë mësu gjithmonë me ty me ato batutat, me ato cilat janë. Qka ka diqka naj pik dveçant për posë qajet e pasha Koranit në Pudujevë? Kur jemi të Korani, në lapë rinia mas shumë ti në Kosovë, dhe më thonë rinia falin në lapë. Pa. Në ashtë edhe për ata dhe është metë si shprej, edhe pse së më ka një kështu me... Më të s'këm dëgju me thonë dikush pasha Koranin në lapë. Pa, na ka metë që ashtu. Na ka metë, pa. Kusë edhe qaj një kemi hjek gjygyma, ta bëdin. Pa. Por besë nuk pëpina shumë, a bëdin tash. Kater her ditë të e së kurgju. A më të nërë kemi pika 6 herë ka 7 e ka 8. Ja, qaj pijet në lapë, pijet qaj. Për pas të dyjave ka diçka tjetër? Po kemi banesa dhe më thonë, sa ma pora halos kemi, i kemi rrugë të shtrume, kemi zebra. Zebrat nga kanarë pri Zvistrë dhe më thonë, një zebra më të mirat Kosovë. Mi afton veç me qitë të në zebrën e parë kamen, edhe zebra vetë gjunë dhe më thonë, qëtë nga tona. A dhe një të më mirëna. Të nga karakteristike po dojeve të sërë që kemi shumë restorante. Po. Dhe më thonë, shumë restorante, dhe më thonë, ku jemi edhe këtu duke gjëru në Besion, edhe është interesant të lapë që kritë restorantet e kanë ka një ushqim dhe veçantë, jam të folë për ushqim që gjithë ku më bëtë ushqimi mirë, edhe është ka shumë interesant që është me shpim shumë të lirë. Oke, okay, ku jemi tek ushqimi? Që dhe është ushqimi preferumi i Pudujeves? Po i bashkë shpirtin e nonë, si që pëtë tëmë. Filia është. Se ma gjutin jo, oj, kum lau në futbolin, ma nuk mëj, o ti. Se do fmi që kum lu me ta, tani, u plaka gjin, shkoj. Filijat e na, zakonisht, brumat i kemi kështu, po dhe specialitetet tjera. Lapi lap, a di që shumë në Pudujevë? Edhe pse ma i ri, po tash po flasë vanta Gjenveliut këtu, se masi nuk i kemi, unë po flasë për përfasoj. Në Pudujevë është një provincë e vogël, po shumë interesant që çdo ditë lindin talenta, në fushën e artit, në fushën e mjekësisë, në fushën gjitha fushat, po është shumë interesant që në momentin, a din ti sa talenti është në Pudujevë që nuk është zbulu, që është shumë më mirë se unë, shumë më mirë nështë asë këntarë se afrimi e së nësreti, po Pudujeva, bone me të këtu, është një qizë menal që rënë ajer i mytë, për besë po. Nuk dole Luzhana nenaj e hangre. A për më jetu me flajt mukë në që është perfekt. Po. Për më zhvillu nuk banë. Jo. Ja, nuk banë. Nuk banë se kemi profesor të mirë, kemi doktor të mirë, kemi gjithë shka kemi të mirë, problemi që ndronë në veç që parëm do të ashtë të na, njëti doktor të na, që është shumë i mirë, një lap janë që o që në Prishtinë ose në pesë atje do këtë ma interesantë. Po. A ma shumë i mirë është edhe kjo këtu, a kërton. Problemi është që këtë qytetet e vokla dhe voshtë rejnë Lepjanë dhe Ferizaj e Kanadjene që ja qytetet janë, se qëtë qëtë ditë për ditë nuk i do këtë interesantë. Interesantë, për ta studiuar këtë.
Jo më jonë, këto... Për ta studiuar. Falë që thashtë agimis, se këto asë agimis më në të me thonë. Që unë jemi i qytetë të agime i bradashit, është i katunit. Adnan, unë e di që e the, dhe me thonë edhe i përmende disa prej karakteristikave, po në anën tjetër, kur kthehem, sa si Adnan ty që të shohin çdo javë në televizion, në anën tjetër, edhe në për skeqe, gjitha këto, sa të përkrajnë ty Budu Jeva, si më dhjetë? Thom, lap drejten përkrajnë matë modhën e këmën publik, dhe me thonë populli Lapjan, që i falenderoj gjithë shumë, unë edhe pse jam çdo javë, sa, përkrajnë e këmë shumë modhën, kanë dashni shumë modhën ndaj meje, se e vrej ata kur ti një lokal me pikafe, e vrej ata kur ti me bledishka, e vrej ata ka të shkojnë lap, e vrej ata që më dojnë shumë, më respektojnë shumë, komplimente i kom pa fund, edhe ku të shkojnë i familë, më stu, ka njëherë më vjenë marrë që gjithë shkun, adin erë kë, paran, edhe pa. Pse une në Podujevën, edhe pse kom shumë punë në Prishtinë, të thëmë drejtën verës edhe dimit, e dalë, dalë në Podujevë shumë, është van jam edhe i kom shokt, ende këtu që nuk muna më milë shua, ashtu, dhe të pa dalë, pa. Podujevë është lab, po të përmëtoj që kemë ardhë një ditë për të bëjë ftesën e skiqare pa ardhë një dile, edhe me pa kush a Podujeva. Në pak nuk është që nuk kam qenë, dhe më të në Podujeva. Ti e konë përkurën, lab. Ka përkurën të lejnë në mërë, që që ashtu në tajtën e kena i parë pune. Jo, kam qenë edhe që të unën edhe të djejeve dhe kam qenë vazhdimirë shto. Është interesant që mirë kishë qenë, dhe është Arianes mi kërkurë, qësores, që mirë i shkonë me këthy kamerën pak në anën tjetër se me posa në zonë s'ti kemi dhe me tonë që cilë tja po e shikojnë edhe emisionin duke realizuar emisionin një kafe me labin. Erinia. Erinia e po. Edhe asë njës ka grip. Jo, jo. Edhe jem pa vaksina. Që varin jetë që në është kena të mirë. Okej, kështu. Kisha dasht mundal të ajo që cila e përmende dhe me tonë që me ardhën Podujeve dhe unë kam qenë edhe në përpshatrat e Podujeve, së në edhimi këpritja si më ka bo edhe në përpshatrat e Podujeve. Po, kisha dasht mundal të ajo dhe me tonë e përmende që qytetit si qytetarë të përkrajnë, po në anën tjetër a i nënkuadrum në teatr? Lab, nuk jem në teatr i nënkuadrum, për arsye se të thëm drejtën, unë në teatr nuk marrë asë najftes në herë që me thonë hajde bërë një komedi, edhe pse në shtatë tishar najftes këti ven i kësha një mu shumë. Teatri, unë një ditë e bëna hajgare me një që i punon aty, i thash, merë në bre, mjellë një teatr mjedra, bile pare merë një, abdo më sëllë një thate dhe shkret ashtu. Nuk e di lab, na kemi artistat shumë, ata artistat të dalin prej Podujevën, Prishtinë, Masnena e nuk e di, nuk din më nga shfridzu këtu në lapë. Nuk din me marrë një Nistret, ose një Afrim, ose një Adnan, ose një Sabri, ose gjithat nga që jemi të lapit, e më nga shfridzu me thonë hajdi sane. Adhën, si kur nga dojnë, po nuk dojnë hapsirë, a kuptonë. Unë e kom punën në Prishtinë, po shknaci, unë nuk e mojnë mendë, do tëtë, unë karjerën time që kom shfaq për alo vendazet mi diçka. A udon, do tëtë nëse drejtori i kulturës kështonë Adnan Bloku, po a ki mundësi që të vishë dhe të bëjsh një komedi për në zonë, sa për ta, me dëshirë më atë madhe dhe më rana një mujë ditë unëve që kësha shpaqë, se kam kapacitetin e i kam njerët cëllë të mujë me ba. Po fesa nuk dhjenë, së di, nuk kam nëjfarë përgjigje, po me gjithë atë unëve që urej shëndetë, se për dyshe nuk kam nëjfarë. Okej, në anën tjetër, mbrëmje keni pasë në Podujeva? Mërëmi po, po, do të të këto restorantet private, unë e kam dasë ma shumë lakon në dhjetë. Po, dasë ma po, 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 më ndoj mërëmi si mërëmi dhe më tonë për tritë e për dujeve së me pasi mërëmje, ju si të kulluka. Nuk e di që ka thëmë, kom pasi jo shumë, jo shumë, dhe për këto lokalet private po. A vjen shtirë me qenë para publikut për dujeve? Është shtirë, për arsye se është knasi, për tjetër kosht edhe shtirë. Knasi është që i kitutit, po shtirë është pak që me gjithë pikafe, me gjithë rrjetë, tash ata kuqojnë të po humor ty, një do kështë interesant, po kam prej, ka përkëmëtonë, edhe ma nuk je bashkë interesant, si më shkun pej është pak ma ndryshe, se më shuojnë ma rrallë sa, në kërë që në lafë më shuojnë gjithë dit dalë me ble buke, dalë me pikafe, i kom njerët edhe shokë që edhe pse bëj kretë kitë punë, prapë lapin dhe që është pritej me lëqru, se nina mirë dhe thjeshtë, nina mirë me dalën kafe që në podiju me pi, që në gjithë herë thëmë, i kemi temnat matë bukra në Kosovë, i kemi djemë matë bukur, së për njësë nga për vetë, atë së njemi keshë për në kodë. Po me të vërtejtë kemi Lapjan tjërë shumë zëtë. Okej. Se nara mu livdu pak që shumë, po kam që me bojë që ashtu jo në vëllo. Ka po shkoj po levdojë. Po dhe po kam që me bojë se që ashtu është. Qëra, pëshë bari, që e bari? Pik dimit që shkën Gjakov ty bënxonë. Se dhe atje bari ta maqari në mrena, dheri në pravi. Admen, saj përket karakterit Sofijes, a ka diçka inspirim për ndonje pjatët për dujeve sa jo? E kom këtë pytje la për shumë moderatorëve ku që kërë në emisionë dhe për shumë njërëve privat. Jo, përbes jo, nuk e kom marë si kopje dikuj,
është një plakë improvizume, e imagjinume, e mendume vetë këtu në kokën time, një plakë që në jetën e vetë ka pas qef u martu në qytet, një plakë që ka pas qef u shkollu, për që ka pas kushtet, një plakë që ka qef me konë me zoja, një plakë që i ishtin hun gjithkun edhe munot mi ditë kritë senet, është veqë imagjinume, e kom qitë në korniza dhe kom ba një karakter që është e pëlqyme shumë, po jo, nuk është e marrë ose kopje në një plakë që jeton në Podujev, ose jeton në një qytet tjetër. Po shumë interesant se ku të shkoj lab, kritësi një halë jam, ose kritësi një gjyshe jam, ose kritësi një tezë jam. Kjo Sofia i përngjohën gjithëherë një dikuj në shpia të. Që kam ka ardhë interesant, edhe të folë me shoqënit që kam edhe të shoqëni këtona të Podujevet, edhe Deni ma boni tha, më sarë tha kur e ki Adnanin aty, tu ja veç ta që Adnan, ki me met pa martu se të krejt femrat mendoj që po bën hajgare. Jo, nuk menoj krejt femrat, thuj Benit. E mirë kjo, jo, unë e labë këtë mje, por një jemi edhe njëri serios. Po. Zakonisht... Shumë serios. Shumë serios. Bile ka njëherë që nga pashqyre qësë shumë që jemë serios. Je më rajë kësë mjetë që relavë, kje puna e martesës është një farë aksidenti që kur nuk i të rrasë në polici në vend gjarjes. Kështë që taksirati po vikët për isnalti. Se kje njo tha, se zakonisht femna të u livdu, abëdin. Tha njo femna tha e lënë prinin për burë. Tha e lënë, dhe më thonë, onën edhe babën për burë, tha e lënë edhe vlavin për burë, e lënë tha dhe motrën për burë, tha e lënë edhe tokën që ka jetu aty 20 vjetë tha për burë, lënë tha edhe vlavin e djallin e mijës e djallin e tezës, tha dhe qa peshe që një njëri që i lënë krejt që to për një burë thash nuk e normal. E thash, na duhet me mo një njëri që nuk e normal, apër na besën e njëve me shkëve, so në zërina. Êshtë interesant se, po du mundohet e këto batutat, rrypi, qka të kujtan? Rrypi. Rrypi, i fantolat? Po. Ha, idiot! Rrypi është javën e Selimit, se a i zullumin matë madhe ka kur të shkajun e Ferizaj me bujtë, a i se gjithë shkaj bëj, jalë shkaj qeshmën e, jalë lobër një lirin dheze, janë olin zemit, jalë derin qelë, që unë anë kërri dërë piskas, e një ditë prej mos që që jërë dhejtë e fyti, veç e ka hekë rrypin. Po, ja që ty të ma hi e muë, të më rej. Kur jemi tek Podujeva? A, Podujevi na? Po, Podujeva, Podujevi. Pse duhet marrë dikush prej ndonjë vendi tjetër dhe me vizitu Podujeve? Po lam mas pari duhet marrë në Podujeve se e ki veç 28 km dhe më thonë me shku në pejo ma lartë, s'ki nevoj, apë dhe vjen në Podujeve se ki ma ofër. S'pa flasën e për Prishtinës, po për gjithësi për këtë Kosovës. Po, jem të bë pak shaka. Në Podujeve duhet marrë se është një vend i vogël thash, po është një vend shumë i dashtën, një vend shumë i nxehtë. Kur të vish në Podujeve e vren që këta njerëz që janë, ndoshta në numër i pakt, po janë shumë dashtën, mi këpritin që ta bonë në Podujev, i kemi lokalet kafeteri ma të bukra, më stomë në Kosovë me teplu, po i kemi ma të bukrat në Kosovë, lirisht. Që do të, nëse mendojmi me ardhë verës, kemi shumë katune ku mund është ti më shku me ba një fli edhe me dal një natyrë që bashkënaqesh, pashtu i kemi shumë, mund është me ba shumë vizita gjithkun në për Podujevën që është një vend i vogël, po është një vend i mirë, velam, s'po di, është një vend i mirë që me të vërtet javlen me ardhën Podujevën. Okej. Javlen. Adnan, ku, që ka me vizitu nëse unë po vim Podujevë hera e parë? Që ka me vizitu? Unë Podujevë erdhe hera e parë, mas pari ti ki me pi një kafe. Një kafe në alisht. Një kafe, një qaj? Po ta shti më vorës që adonë. Pri fonte nga ke edhe fonte pina. Të me dhonë na nuk e ndojme. Mas pari e pi një kafe. Ki ku shkon, mas aninaj. Pi kafes mundu me shku e munis aninaj nga katune, dhe me thonë dobratin aninaj që janë disa natyra shumë bukra. Po ashtu nëse donë e kemi Orlanin, që është perfekt. Në Orlan po ashtu e kemi edhe pusin e Zahir Pajazitit, që është knasi me vizitu se kanë bo shumë bukur. Dhe me thonë, këto janë që. Po ashtu kemi restorante tona që ku të shkojsh, kemi restorante me tarasat mira në përverë, që kanë ushqimet mira, pijet, fresta, që janë ta më një shërbim shumë i mirë, dhe më thonë kjo është që do të me vizitu Podujevën. Okej. Okay. Njëri qa... mirë, shnosh, bla bla bla, kësi sen. Qa kemi thonë gjithë shikuzve që janë bashkë me neve? Gjithë shikuzve që janë bashkë me neve, ju kësha thonë, faleminderit shumë për dashnin, ndaj tynde që po ma bojnë mu për këto rolet e mija dhe pune që e bëj une, se falë këtyre unë po jetoj, falë këtyre unë po hapë bukë prej tyne, kurse njerëzve lapjan që janë këto, i falenderojsh nga zemra, që e ka një dashni speciale po thom ashtu për mu, kjo vrehet kur unë e dalën qytet edhe ata shprehin në sytë e mi edhe në fytyrën time, nuk di qysh i falenderoj, por nëse në herë ka ndiqka nevoj për mu, atëherë unë këtu jom, i falenderoj shumë. Po ashtu edhe ty me gjithë ekipën që ka arë sot më na vizitu, shumë falenderit.
Ishim bashkë me Adnanin, kurse tani këtu momente linja është prej njënin prej djemve. Nuk e di, është Visari, Meritoni apo Meti tani këtu momente. Por juve i thëmë mësë ndani nga një aspak, sepse gjana shumë interesante vinë pikrish nga Putujeva sot për shikuesit e Radio Televizionit 21.